është halal hoq I ndëruar më fal me telefon se kështu s'po muj me mësu për mësh, ama për namazin Allah xhaleshanu. Dhe gjallë ndëruar. Shpesh janë bë pyetja a bë më fal me telefon, a bë më fal me letër. Nuk ka nevojë. Nga se namazi është shumë I lehtë. Aja që ka të duhet namaz ty, është fillimisht me I majtë men levizjet para duave. Lej lutjet njere, lutjet lej njere, levizjet a I man men. Po, me nejtë në kom, është huru ku, me bu dy sejtë. A din këtë me majtë? Edhe si kurse ka thonë haqlar tonë vjetër, Zotim Shirov të erujt të gjallët, me dit me I do rekatet. Donë, sabaj ka 2 rekate farz, dreka I ka 4 farz, ikindija 4, po flasë për obligime. Akshomi ka 3, jaci ka 4, a dimi da këtu? Rekatën e parë qysh, e dyti, duhet më rënë të hijat, këtu e në të leta më mësu, s'ka të qka pëton. Me që janë veç levizje që duhet mbajtur men. Se për këtë duave që duhet të në mrenda namazit, ta kështu levizje me I mush me lutje, tal nga dal, nuk është kush me thonë këtë për I herë. A në që është mësej elhamin mas pari, elhamdulillahi rabbil alemin, errahman rrim, falu një kur me me elham, në kom, kur e thuj elhamdulillah, veç. Po me në thuj e surin fatiha. Po rruku ka lartë, subhanë rabbil adhim, një shprejsh, po me s'ka në me lezu këtë shprejhe. Në sejtë, subhanë rabbil ala, e në gjajsh me si rrukuja, njët. E, në tehijati është pak ma problem. Zagrësht njëzë e kam problem duat e tehijatit. E të hijatu lillahi o salat, e qëtjet, pasaj salavatet, pasaj duat. Këto, banë më falet pa to. Nuk kanë me lezu. Dinë së mësosh. Kur jenë të hijat, thuj, subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu akbar, edhe jep selam. Dinë mësosh. Pak e mësën të hijatin, ta një salavatet, dan nga dal. Gjdo ditë me mësu, ka një resht të hijatit, vëllaj, për disa ditë të mësanave. Pasaj namaz, duke e përsit, duke e përsit, e ngulitet. A kemi në hamë në plashtë vjetë në gjami, talë dhe t'i ka dhe, t'i thotë do, sikur se me konë I ri, pse, se ju në pjekë, t'i thunë vazhdimirë, t'i thunë vazhdimirë. A dhe nuk kanë me telefon, nuk duhet me falë me telefon. Ka se është, pas e I shvendosje e shikimit. Do, kër falit muslimat me shiku në vendin e sejgjës. Nëse ka telefonin para vetës, shikon anë, shikon këtu, pas e I ruku, që këtë të thonë, nuk është kënë namaz. Ti mu shumë bëhë trajnime me telefon, dhe mësosh. Por namazin kur e kryen si obligim dhe Allah xhallahu ala nuk duhet më fal me telefon as me letër. Nga se thash mjafton më fal që thash më herët. Me lëvizje dy kim majt men, mirë, të këtu të leta, e dua pastaj dal ngadalë dy kim su me radhë inshallah.